Ju jeni shumë e lidhur me familjen tuaj, me traditat tuaj, por nga dal, ju jeni duke u bërë shumë e lidhur, po ashtu me traditat shqiptare, ne kemi këto do t'ju tregojmë që duket shumë mirë. Na thoni për rrëfimin kur, kush ju ka dhënë juve dhurata, ato veshje tradicionale? Drenica, yes. So we have a dear friend, his kemi një mik, emri i tij është Plum, dhe ne punojmë së bashku në të gjitha pjesët punët e drurit në shtëpinë tonë, prandaj e kemi njohur njëri tjetrin dhe ju kam thënë që është gjyshja ime nga ana nënës, ajo është një zonjë e cila në fakt është çepse, unë mua më pëlqejnë rrobat të cilat janë të bëra me dorë, dhe ajo çep bën punëtore, pra nganjëherë i kam thënë për ndoshta përdasmën tuaj, unë do t'ju jap, do t'ju sjell juve veshjen tradicionale shqiptare dhe pastaj ai si befasi ma dha këtë fustanin të çepur, e shtlisin pra, edhe flamurin, dhe duke ma dhën këtë, ai vet e ka bërë me dorë, brenda, ka qenë brenda veshjeve, dhe më ka befasuar që pasi që më ka dhën dhuratën, unë po çaja për shkak se unë ndjeva shumë e veçantë, pastaj kur shkova në shtëpi, e vesha, e provova, pra ta vesh, dhe unë ndjeva sikur se të jem në shtëpi, pra duke e bërë këtë video, vetëm për të treguar që edhe këto kultura me cilat jam lidhur, jam lidhur me gjyshen time, duke me mështetur për të qepër dhe që të më japë këtë dhurat, mendova që është një kapitull i ri në Kosovë, me kulturë shqiptare, ishte vërtet një moment do më thënës që s'mendoj se të të arrojnë do njëherë. Pra, ju falim dhe Plum edhe krejt familja. They look